E si do barke Vision Plus, dy pyetje për Zotin Quqin. Zotin Quqi, sa i takon sagës e Vis Martinajt, për para pak ditësh, u kryen dhe kontrole në banesën e ti në zonën e Fushkuqës, ndërkohë në njoftimin e policisë e Tiranës ditën e sotme, kemi të arrestuar një 21 vjeçar, sepse u kap një përforcues grushti. Ndërkohë në banesën e Fushkuqës, kemi gjetur arsenal armësh dhe mjete policore dhe nuk kemi asnjë person të shoqëruar. A mendoni se i ka ardhur koha t'i fiket kandili procedurave të tilla të policisë me dy standarde? Dhe sa i takon pyetjes tjetër për trajtimin ekonomik të efektive të policisë ku ju vendoset dhe theksin për vitin 2022. A jeni në shkelje të ministria, në mësak dhe drejtoria përgjithshme policisë së shtetit, në shkelje të kontratës kolektive të firmosur në korrik të vitit kaluar për trajtimin me dieta ushqimore për çdo efektiv të policisë ku këto pagesa ende nuk janë kryer? Faleminderit. Po e filloj nga e dyta, se ja keni marrë dorën këtyre pyetjeve autosugjestionuese, e merrni faktin e vendosi sigurisht fakti aty edhe përgjigjuni këtij fakti siç e di unë. Nuk është e vërtetë sepse ne kemi shlyer çdo detyrim të punonjësve të policisë shtetit që lidhet me dietat edhe me orët jashtë orarit. Dieta pa dieta ushqim, dieta pa dieta ushqim. Asnjë pagesë e tillë nuk ka kaluar. Është parashikuar në kontratën e kolektive. Dietat. Trajtimi ushqimor. Trajtimi ushqimor, po them janë dietat. Pastaj mund të them dietat, se dietat është me që lidhet me orët e punës, nuk lidhet me dhe çdo detyrim është i shlyer. I shlyer edhe i pati një vonesë, kjo është vërtet. Që ka pas një vonesë. Për mekanizma buxheti, në momentin ku ndodhi kriza që patëm disa ajustime, që pati një problem që ishte problem europian më gjerbile, por ne kemi shkruar në fund të vitit të gjitha. Gjithsesi, për këtë mund të marrësh informacion kurdo në policinë e shtetit që lidhet, që e manajon dhe të përndrejtë që fryqës kjo s'ka. Në lidhje pastaj me pjesën e kontroleve dhe reagimeve procedurale në bas kontroleve, unë besoj se policia shtetit e ka të gjithë kapacitetin e duhur për të zbatuar gjithë legislacionin shqiptar në lidhje me këtë gjë. Ju keni konstatuar diçka, unë nuk e di të them të vërtetën se çfarë ku është fakti në të vërtetë në lidhje me këtë që ju keni konstatuar. Megjithatë, ai ju kap, qoftë si referohuni atit mjeshtrit të Lezhës, ai nuk ishte me një përforcues grushti. Ai ishte me armët që... mirë, se ishte një komando që doli me armatim të rënd, dhe sigurisht që ai do arrestoj. Por, do të keni parasysh një gjë. Momentet, ju jeni një gazetar kronike, dhe duhet jeni familiarizuar me triket që ka procedura penale, dhe që përdojnë avokatët në procedurën penale. Dhe t'jeni i bindur që policia shtetit bën maksimumin që në momentin që merret një vendim, ky të jetë nga pikpamja procedurale sa më i kopësitur. Dhe mos dështojnë si veprime në rastin më të parë, në gjykatën më të parë që paraqiten. Kështu që edhe për këtë, po ju thash, unë nuk e di sepse ajo është punë e policisë shtetit, jo e ministrit brendshëm. Dhe madje është punë rutinore e policisë shtetit. Që jo vetëm që ministri i brendshëm s'ka asnjë lidhje me atë, sepse është tërësisht, por është një pjesë specifike e policisë që merret me atë gjë. Por një gjë duhet të jeni të sigurt, që për çdo veprim kujdesi është që nga pikpamja procedurale të jetë e kopësitur në mënyrën që thash, gjykata e parë që e merr në shqyrtim deri në gjykatën e lartë të mundohemi të mos prishet apo të mos bëhet nul si veprim procedurial. Kështu që besoj unë që edhe në këtë rast duhet të jetë pikërisht ky kujdes ndaj
procedurës për të pasur sukses në qëllimin final. Dhe mos harrojmë që është policia e shtetit që po i ndërmerr gjithë këto aksione, nuk ka asnjë institucion tjetër përveç e policisë së shtetit që mund ta çojë këtë punë deri në fund dhe mund ta zbarë këtë gjë deri në fund. Besar Bajraktare nga Klan News, një pyetje për ministrin Çuçi. Ju tha që gjatë vitit 2023 do të ndryshoj praktika e prodhimit të kartave të identitetit dhe pasaportave të biometrike, pasi do të kaloj nga privati tek shteti. Pritet që të kemi një reduktim të tarifave për këtë pjesë? Faleminderit. Po, faleminderit, me vend. Pa diskutim që ne do ta rishohim edhe çështjen e tarifave, sepse në momentin që kjo kompani apo prodhimi i kartave biometrike do kaloj në dorë të një kompanie shtetërore shqiptare, është në kompetencën e plot ligjore të kësaj kompanie për të marrë vendimet e duhura në lidhje me tarifat.